Allahu Azza wa Jall, jo ka leju juve, që ju me thonë është halal, edhe pse s'është halal, ose me thonë të kundërtën, apo jeni duke gënyer për Allahu Azza wa Jall, jeni duke shpi. Kjo tregon se kjo është një bisedë e shumë ndihshme, edhe është bisedë që ka njerëz në çën kufër, nga se kur i ka thënë Muhammed sallallahu alaihi wasallam Adi ibn Hatim, i ka thënë o i dërguar i Allahut, ne nuk i kemi konsideruar për Zotra prisa tonë, domethënë prisa. E ka thënë, a nuk e kini konsideru halal, kërë ata e ka po një qeshtë një halal, dhe pëse s'ka qenë e halal, ose të kundetën, i ka thënë po. Ka thënë, kjo është dhe me thënë, pranimi i dikujtë që aje është zënë, ose e riborë shirkë Allahot, subhanahu wa ta'ala. Për këtë, do të mja pas njeri frigën Allahot të zhujgjën, edhe pësë me folë, pa dhije, dhe po mundanë. Gjithashtë, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Allah azza wa jalla ja jeti te Kur'anit thot kul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma dhahara minha wa ma batha thot thuaj me vërtet Allahu zoti i ka ndalu gjitha punët e dyta qofsh ato që duken ose pa dukshme thot wal ithma wal baghya bi ghayri al haqq thot mëkatet si dhe ato armiqsi pa të drejtë wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana si dhe Mi bëshirë ka Allahu të zëvëgjën, për deri sa s'keni argumente për këtë kur fare hishë. O e në të kullu ala Allahi me edhe ala mundësi dhe e ka ndalu që të thuhet për Allahu në njësën që ka nuk e din. Thojnë më fësirin, vëtë krahësimi Allahu të zëvëgjën, në këtë ajet, haramin dhe më thonë e shirkut, se dhe të folit dhe Allahu të zëvëgjën, ose në emet Allahu të zëvëgjën, pa dhije, të regonë se kjo është një Se sikur mos kishte qenë gjuna i madh, atëherë Allah azza wa jalla sikur përmend pas shirkut më një herë. Mirë po, e ka përmend shirkun, diku më një herë ka përmend, do të thonë të folet për Allahu subhanahu wa taala me gjerë ilm, pa dituri, pa dije. Për këtë arsye, këtë jep me kuptuar se njeriu do të mundohet aty ku s'din, se edhe jo me fol pa dije. Nga se kjo tregon se është për gjërave shumë të mëdha, sepse ai i cili fol pa dije, do të thotë është duke bënë sem halal ose haram. Dhe kështu që është duke i bëjë në hakë Allahut subhanahu wa ta'ala dhe duke mja pas frikën Allahut dhe mulangu për i kësaj cilësie. Qëka është me e keqja në kohën e sotit se njerëzit nuk kanë kujdesje në këtë qeshtje as pak hish. Dhe kur folim për dinin Allahut subhanahu wa ta'ala për përgjësi qeshtje mesele që kanë bënë qofta ja me Koranës e mesilet në përgjësi me islamit Wallahi ka raste kur njeriu vendos se dikujt është duke i zbrit pa shpallje, pa varje, çat sigurt që flet. Nuk është kjo rregull, njeri sa që pyetet më përgjigj. Ka pas raste të cilëti kur i pyet për shumë pyetje, që ndoshta ne mi dëgjua ato pyetje na duken shumë të lehta, shumë të thjeshta. Do të thonë kur thare jo pyetje të rënda ose janë ndërlikuar ose të komplikuar. Mirë po, ti ta vëllokut frikës që ka pas Allahu në zogjen, ka pas varr ka pas dhe u shveri, dhe Allah subhanahu wa ta'ala, ata nuk kanë nëzitu që me dhonë fitfa. Sidomas, nëse shqyqen jetën sahabë, radiallahu anhum, ka pas përdet për i tyni që i kanë ikë fitfas, edhe i kanë ikë pozitave që kanë bëjnë me fitfa dhe me vendime që duhet pa tjetë mundzirë, dhe më thonë për i shtihadit të i mundi që duhet me hapë qaj alim, ose qaj shek, ose qaj hojë. Për shfar arsujë këta kanë ikë, jo sahabë që s'kanë pas dituri, jo që në kompi atyne që jo në kompi dëvju që nuk kam pas dituri bazën të Kur'an dhe Sunet. Mirë po, e kam pas frikën Allahu të zëvëgjen, dhe janë friku që mos po bimë nga bime që ka Allahu subhanahu wa ta'ala dhe t'i gjykoj për to. Për këtë arsye ju ndarë edhe nuk kanë dhëmë fetfa që ku qëndohë në kohën e sotit. Dhe këni shekë, shekë Abdulaziz al-Rajis, për kjo është fatkesi e kësaj kohë, kush dukujnë e ka jakë mundësia që me dhëmë të fa, me dhëmë përgjigje, në dinin Allah të zëvëgjen, që mjë bënjes dhe halal dhe haram, dhe këtë shkosh me keqja, është që kur dalin nëse shemi për media, që ofta jo televizore, se satelit, kanale satelitore, dhe kur nuk i ndëgjën, ata nuk e thonë që nuk e di filan pykje, mi për shdare jetë përgjigje. Kjo nuk është ullës, nuk është drejt, nga se ulematën dhej, që në ka rastin i pa dhe që kemë dëgju dhe që kemë dëgju, E për shembull rast konkret që Sheikh Abdul Mahsin al-Abad rahimahullah shumë herë ka ndodhur që pyetjet që kanë bërë aty ndërs ka thënë la adri, nuk e di. Këtë tregon se ka pas devotshmëri, që ka devotshmëri ndaj Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo është që njerëz që s'kan dije hiç, që nuk kanë mësuar dashë as nuk e di gjuhën arabe, kur nuk i shef duke thonë nuk e di, ndërpo ja përgjigje.
çështja fetare e përgjigjeve kur pyetet një hoxhë se musliman ose njeri nuk është kur një çështje një njeriu kur hyn në një shitore në një lokal në një dogon edhe njeri mos mund kthy thotë patjetër një dhëm diçka që me fitu bi tina çështja e dinit Allahut azza wa jalla fetare është diçka që do të jetë pas një kujdese shumë veçantë nga se atë përgjigje që jep çdo person do të thotë është duke jep një përgjigje në emër të Allahut azza wa jalla ose në emër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe nëse nuk është e bazuar në Kur'an dhe Sunet, edhe nëse nuk është e bazuar në hakun e vërtetën, atëherë padyshim se ai ka mëllon llogari për Allahun subhanahu wa taala. Mirpo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith na ka mësuar se si të sillen në këtë rast. Edhe ka thënë me një këshill shumë të madhe, na ka porosit. Ka thënë men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir فليكن خيرا او فليصمت. Ka thënë ai që beson në Allahun azza wa jalla, se në ditën e gjykimit, atëherë ose le të thotë fjalë mira ose le të hesh. Edhe në këtë rast, njeri kur nuk e din, atëherë më mirë le të hesh, ose më mirë për të ashtë që në thotë që nuk e di këtë përgjigje, ose le të thotë që do të interesona me këshyrë se që është përgjigje a kësaj pytje, dhe da e jam gjevapin, do të me thotë pastaj, pas një kohë. Nëse shohë për jam e një sërë allo e sërë jetin e ti përgjithsi, edhe pse ka qenë ajlën në nësi, bidini lehi a zhu vëgjen, ka qenë njeri me i dishëm, me dinin Allah të zhu vëgjen. Ska posë më thonë njeri që ka ndjotë dinin Allah subhani vë t'ala, ma mirë se sa për jam e një sërë allo sërë. Mirë po shpesh në kur o pyrë, nuk ka dhëmë përgjigje me njëherë. Për këtë nga thotë Allah subhani vë t'ala një ajetë për anorë, o e selune ka në dhë Thët dhe të pysin ty për dhe kërnejni. Kërë se e thua aleku minë më dhikra, e thët thua jo do t'ju rëfej për ta, më thënë masani, jo aty për aty. Qëka të regon kërë? Të regon se për me e sasëm nuk ka qenë si kur që jemi ne në këtë kohë, ose si kur që jemi disa njerës që nuk pritoj me dhëmë fetfa ditër e zditër. Ose nuk pritoj me dhëmë përgjigje kur pyetën për tjera rrët islamit, rrët dinit Allah të zëvëgjen, edhe pse ata e din shumë mirë, se nuk jënë të edhëm përgjigje në bazumë në Kur'an dhe Sunet. Mirë për jënë të edhëm ashtu që shurgen mendjet e tyne, ose të edhëm për hamendjes për si pas dëshira dhe qefe teke të ti. Për deri sa, për hameje sa sen, ndarë për nuk ka dhëm përgjigje në një herë, edhe ka prit me zbrit vahi për Allah subhanahu wa ta'ala, a thërma u dhe së është musliman i thjesht, që me bësa dhe këndëru, edhe me zveriju vetë vetën që shëjtoni me mashtru e bëram këtë gabim. Mirë po qka me bësa dhe me prit dhe në satë mësën, edhe pas taj me dhëmë përgjigje, kështu që me kom këndë hak me smëran gjinat, se dhe e tjetëri që me përgjigje, gjithashtu me smëran gjinat, me smëhum, me smë deviju, mirë po me marë përgjigje në sakt adekuate, dhe kështu që mu zhuru këtë drejnë. Thë të Bubekri radiallaha anhu, thë të ejnë se nëjnë të dhirë gjoni, wa ayu ardhin tuqilluni idha ana kuntu fi kitabillahi bighayri ilm. Ka thon cili qiell do të më mbulon mu dhe cila tokë do të jetë shtroje për mu. Nëse unë them për Allahun dhe për librin e tij, për librin e Allahut të zotit, foli diçka pa dije. Kjo fjalë e Bubekrit radhiyallahu anhu pa dyshim se është një fjalë shumë me peshë. Nëse pa dyshim hiç fare e Bubekri radhiyallahu anhu është një prej njerëzve më të mirë të këtij umeti pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është një prej njerëzve që nuk ka peshë dhe vlerë tek Allahu subhanahu wa taala asnjë njeri në këtë umet pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ka pas dije pa kufër dëshimi, nga sa ka shoqëruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht dhe ka mësuar prej tij dhe ka qenë prej njerëzve që ka qenë më të parë që kanë hyrë në Islam. Padyshim se ai që ka qenë më herëshëm në Islam ka pas edhe dije shumë më shumë se disa sahabe tjerë që kanë hima orë, nga se për koha e gjatë të ti në Islam, o për shkak që a i me përfitu më shumë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Për dirësaj dhe pejgamberin Ebu Bekr radiallahu anhu e ka thonë këtë fjallë, atëherë ne duhet të kemi parasysh çdo herë, se ashtu që shka thonë Ebu Bekr radiallahu anhu, në këtë rast në lidhje me të folit për librin e Allahut azza wa jalla faktori, atëherë me udhës është që të thojmë i ne, nga se nuk jemi as sahab, nuk jemi për atyne që kemi ndajt me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, as nuk jemi për atyne që kemi ndajt me sahabe, as nuk jemi për atyne që kemi marrë edhe ulemave të mëdhej që na kanë shkruar libri, mirë për çka jemi?
jemi disa njerëz që nëse disa binesh e kam sugjua në robe, disa binesh e kam sugurojnë për mensh, disa tjerë disa hadite, mirë për si dhe që tjetë, edhe pse njerë i mësën Korani për mensh, edhe pse njerë i mësën disa hadite, nuk do të thë që këj njerë e ka garancionin, e ka drejten, e ka licencën që me folë për ditë e latë të zëngjën, që ka t'i vjen me ndjeni vetë.